Tudo hoje em dia ver, depois do abandono, mas a mãe não é assim. Eu me disse ali um tom, quantos caiotes, estão por fora. Parece, né? Se brenda vetes ka disa dhëmza që ngulen kabullat. E një subjekti aty, bie është... Pa, na imi mos e luin. Ka tres motore ati. Tu është i këtër maxi, edhe të marrëm direkt. Ato është shtimi. Na seroni për bukur të më kikë.